oligarkia në vetvete nuk janë vetëm këta supermarketet abuzues. Oligarkia e ka qeverinë brenda. Nuk ka oligarki pa qeveri të korruptuar, nuk ka kuptim. Po nuk kemi qenë kështu gjithmonë. Kemi qenë vetëm politikanë korruptuar, në cilën ndër vite ngritën këtë klasë biznesmenësh të korruptuar dhe korruptues. Dhe ky është biznesmeni që s'do të futet në treg, ky do të ushqet falas. Ky do ta ketë vlerësin gati. Çfarë bën një sipërmarrës që ka tendenca të shkojnë në oligarki? Mos shkojnë në treg, mos të konkurrojnë me rregullat barabarta si ju e si unë, për të marrë para falas. Çfarë bën? Si e fillon? Zbulon institucionin titullarin e korruptueshëm, ha? Puna e dytë është regjistron kompaninë në qendrën kombëtare të biznesit. Pastaj bën një projekt vetin. Bën një projekt siç i duhet atij, jo siç na duhet gjithëve. Shkon ke ky titullari që ka zbuluar dhe i thot, këto janë kushtet e tenderit sipas projektit tim. Pra, nëse projekti im thotë që un kam 5 kate ndërtesë, tenderi duhet thotë që duhet një ndërtesë as 4 as 6, 5 kate. Tani ç'o ndodh? S'ka që lehtë, se mbaroi. Tani duhet gjithë personat e përfshirë në këtë proces, duhet i korruptosh të gjithë. Se ndryshe njëri ta pengon, njëri mjafton. I korruptove gjitha, fitove tenderin. Tani, pasi ke fituar tenderin, ke edhe një hall tjetër, se i more para dhe bëre punën tënde, po mund të ketë një operator në treg që e bën më mirë se ty, dhe zakonisht ka. Po ky, ç'ja bëjmë ti? Se ky e nxjerr njëtin produkt apo njëtin punë publike, më bën pak para. Po unë e kam fituar tenderin, jam i qetë, po tenderin tjetër është problemi. Se ka çdo vit. Mundësisht 3 herë në vit. Ti shkon dhe gjen ligjvënësit e majorancave, cila do qoftë majoranca. Pra deputetët, shumica, ata vendosin ligje. Shkon atje dhe i thua, unë që e kam hallin, nuk dua të më marr njeri, do të bëjmë ligj që të pengoj gjithë të tjerët. I korruptove, hartove ligjin që dëmtojnë konkurrentët në treg, edhe ja nga fillim. Vazhdimisht, çdo sektor, ku të munde. Dhe unë të flas pak për biznesmen të buxhetit shtetit. Ky është pjesëmarrës vetëm në thirrje publike, në tendera shtetërore. Ky nuk ka një produkt në treg. Ky vendos kush është standardi, kush është çmimi, kush është sasia ndonjëherë. Ky është aplikues serial i nepotizmit. Kur djali, vajza, nipi, stënipi, këshuri parë, janë gjithë drejtorë, dhe kompania përfundon gjithmonë e më shumë e varur nga tendera shtetërore dhe gjithmonë e më pak e aftë konkurrojnë në treg. E keni dëgjuar ne 2 bilancet? 2 apo 3 ndonjëherë. Një që mos paguash taksa. Po një tjetër? Ka dhe një arsye tjetër. Që të marrësh kredi. Dhe një tretë është që ta dish vërtetën. Ku je? Ky të nxjerr një produkt që si pëlqen asnjëri. Një rrugë që shtrohet 16 herë. Apo që s'mbaron për 16 vjet. Në ky është ai korrupton. Ku të mundet dhe si të mundet, të ndryshe nuk ka dalin dot. Ka 3 shtylla të mëdha që ne na mungojnë, një shoqëri si e jona që ka shumë botë, nuk jemi vetëm ne, po ka 3 shtylla që janë goditur, nuk kanë rënë në Shqipëri, por janë goditur. Familja, drejtësia dhe besimi. Qofse këto të treja ringrihen, qofse secili prej nesh i ushqen në sa mundet, unë besoj që korrupsioni me oligarkinë do jenë më të pakët.